Shës agjensisë kombëtare të zonave të mbrojtura, po ashtu edhe korpusit vullnetarve dhe mbi gjitha gjithkujt që mendon se mund t'i japë një kontribut për të rigjeneruar dhe për të rikthyer në gjendjen e mbarshme këtë zonë e cila u dëmtua nga zjarret e muajit gusht dhe shtator. Dhe sikurse e kemi thënë në ditët kur po luftonim me flakët, ne do bëjmë gjithçka që ta rikthejmë gjithë këtë zonë në pamjen dhe në ekosistemin që kishte, dhe do të përfitojmë nga rasti me kryetarin e bashkisë të planifikojmë atë që na mungoi në fakt, që janë një planifikim i rrugëve. Pra, një prej vështirësive që patëm gjatë momenteve të betejës me flakët ishte mungesa e rrugëve për shkak se kështu e tillë ka qenë zona, një zonë e egër, sikurse e ka bërë dora e Zotit dhe natyrës, por ajo që na duhet është që të kemi rrugët sa herë që mund kemi akte barbare, sepse mund ju them që edhe ju jeni të informuar që këto zjarre nuk ranë nga Zoti. Zjarret u shkaktuan nga dora e njeriu. Dhe kemi një numër të konsiderueshëm këtë vit. Personash janë 100 persona të proceduar penalisht gjatë vitit 2023 për zjarrvënie të qëllimshme. Një pjesë e tyre, rreth 45, janë persona të arrestuar, pra që janë me vendime të gjykatës në arrest. Dhe prandaj na duhet që të planifikojmë që tani të gjitha rrugët, dhe ndërkohë që gjitha mbjellje të bëhen sipas parcelave në mënyrë që në rast se do na duhet larkëqoftë të ndërhyjmë përsëri kundër zjarrit, ne të kemi gjithë le të themi aksesin e zjarrfikseve, por sikurse e përmendi njëri për ju, dhe shumë faleminderit, edhe të rrisim flotën dhe kapacitetet lëvizëse të punojësve të agjensisë kombëtare të zonës mbrojtje, të cilët duan falendëruar sepse bëjnë një punë të shkëlqyer dhe në bashkëpunim pastaj edhe me autoritetet e bashkisë. E fundit që është më rëndësishme, mbani mend që pati nga këta politikanë caktuar apo edhe ndonjë media që thanë që ja vun zjarrin vet sepse duan që ta bëjnë këtë zonë çfarë thanë do bënin në resort do bënin po tani hajde të vinë ta shohin, po ata nuk e kanë dhe për tur, apo jo, se ti e di mirë këtë. Frenua fantazinë, thashë më bëni gratë. Shumë faleminderit. Frenua fantazinë.